Të asaj kohe. Këshillat popullor u pra, kthyen në komuna. Në mënyrën më të natyrshme dhe pa asnjë konflikt deri në 2015, në konflikt social. Këto identiteti joti imi u krijuan ato komunat. Ato ishte bashkimi pra i tyre, 309-a ishte më idealja pa asnjë problem. Bashki kishim 44, po më vonë u krijuan. Ikën banorët, Agron. Po, Do të nis mund të ketë komunë me 7.000 banorë dhe komunë me 700 banorë. Prit pra ta mbaroj. Pastaj nga 44 qytete bashki në 92-shin, u bën për 10 vite, u bën 65 bashki. Lëvizja është bërë nga 22 në 36 për rrethet, pastaj i hoqëm fare në vitin 2000, i kaluam te këto qarqet. Shiko, unë i përkas më faktit që. Megjithatë sot, këdo që të pyesësh, po. Thot nga cili rreth je. Po, jam dakord, shiko. Në cilin rreth po shkon, nuk ka fituar qytetarinë që kishte rrethi, po, edhe pas 35 vitesh, organizimi i ri. Pa diskutim, pa diskutim, është një qasje shumë e unë jam nga ato që edhe në vitin 2000-2003 me ekipin e Ben Blushit, e kemi pas një nga opsionet, e kam thonë dhe një herë tjetër, por vendosshim kritere numrin e popullsisë që mos kishte komuna nën 3000 banorë. Pra kur vendos një kriter, ai kupton.